السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Mesihu premtuar a.s. thot: Zoti është I fshehtë, por ai njihet nga shenjat e fuqisë së Tij. Përmes lutjes ne e njohim qenien e Tij. Njeriu, edhe sikur të jetë mbret ose mbreti I mbretërve, çdo kujt I vjen një kohë kur ai mbetet pas zgjidhje dhe nuk e di se çfarë duhet të bëjë. Atëherë vetëm lutja e shpëton. Në shumë vende, pra në libra, në fjalime, Hazrat Mesihu premtuar selam në mënyra të ndryshme, nga këndvështrime të ndryshme, na ka treguar rëndësinë e lutjes. Sahabët e Mesihut premtuar selam kaq mirë e kuptuan thelbin e lutjes edhe nga fjalët e Tij, pra edhe nga shoqërimi me të, dhe aq shumë besim kishin ata tek lutjet, saqë edhe të tjerët që nuk ishin ahmedian ndikoheshin nga sahabët e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Madje edhe ata të cilët nuk ishin musliman ndikoheshin nga ata. Ata besonin fuqishëm se sahabët e Mesihut të premtuar alayhi salam, pra edhe atyre pranoheshin lutje. Hazrat Kalifi I dytë radhiyallahu anhu tregon që Mesihu të premtuar alayhi salam një herë I ishte treguar një ngjarje për të cilën, duke dëgjuar të cilën ai kishte qeshur shumë. Ngjarja ishte Hazrat Munshi Arore Khan sahibit. Munshi sahibi fillimisht në Kadian vinte shpesh. Më pas ai u ngarkua me disa përgjegjësi të rëndësishme tek puna e tij, edhe ju bë e vështirë ardhja e shpesht në Kadian. Hazrat Kalifi I dytë thotë se mbaj mend që kur ishim të vegjël edhe kur vinte Munshi sahibi në Kadian, na u duke sikur një vlla ka ardhur pas shumë vitesh për të takuar vllain tjetër. Edhe në gjithë Kadianin përhape dashuria e tyre. Kështu që kur dikush ja përmendi Mesihut të premtuar Islam ngjarjen e tij, Mesihu premtuar Islam qeshi shumë, edhe tha që Munshi sahibi është I tillë që ai e kërcënon edhe gjyqtarin. Ai tha se nga që ai punonte në gjykatën e apelit, I kërkoi gjyqtarit
të jepte leje sepse do të shkonte në Kadian. Gjyqtari për shkak të ngarkesës së punës tha se jo, nuk mund t'ju jap. Ai tha, më duhet të shkoj patjetër në Kadian, më jepni leje. Por gjyqtari sërish refuzoi. Dhe Munshi sahibi tha që mirë, ju vazhdoni punën tuaj dhe unë që tani do të filloj të lutem Zotit që Zoti t'ju qortojë, sepse unë nuk ju qortoj dot. Edhe do ta shikoj se puna juaj si do të ecë si mbar. Me fjalë të tilla Munshi sahibi ja ktheu përgjigjen. Edhe atë ditë gjyqtari pati një vështirësi kaq të madhe, i ra një bela, saqë ai u friksua tejmase. Edhe pas asaj dite, çdo herë ditën e shtunë, gjyqtari u thonte gjithë punonjësve që të shpejtonin edhe të mbaronin punën sa më shpejt, përpara se të vinte koha e trenit i cili do të shkonte në Kadian, që Munshi sahibi të shtunën patjetër të nisë në Kadian. Dhe çdo herë Munshi sahibi kur i thoshte se dua të shkojë në Kadian, gjyqtari u thoshte të gjithë punonjësve që të mbaronin punën sa më shpejt e ta lironin Munshi sahibin, në mënyrë që të mos ndodhë në një gjëm. Kjo është pikërisht pra ndikimi i lutjes kaq i fuqishëm ishte tek sahabët e Muhamedit Mesihut premtuar selam, dhe pikërisht këtë edhe ne duhet ta kuptojmë edhe duhet ta krijojmë lidhjen me Zotin kaq të gjallë. Duke u referuar Mesihut premtuar selam, Hazrat Kalifi i dytë tregon ngjarje të ndryshme dhe të cilat janë besimnxitëse për ne, edhe janë shumë edukuese për ne. Hazrat Kalifi i dytë thotë që në botë kemi njerëz të natyrave të ndryshme. Disa njerëz janë shumë të ndjeshëm në shqisat e tyre. Disa njerëz për shkak të kohës ku jetojnë, motit ku jetojnë, ata fitojnë një lloj ndjeshmërie ose një lloj dobësie në ndjeshmërinë e tyre. Disa njerëz e ndjejnë më shumë të ftohtin, edhe disa të ngrohtin. Të gjitha këto ndryshime vijnë për shkak të ndryshimit në ndjeshmërinë e shqisave. Pra ata që janë të ndjeshëm në disa shqisa të caktuara, i shikojnë me habi të tjerët të cilët nuk i ndjejnë. Ndërsa ata që nuk e ndjejnë nuk mund të thonë se për shkak se nuk e ndjejmë ne, ajo gjë e caktuar nuk ekziston. Ndodh për shembull gjatë dimrit mund të jetë shumë ftohtë, por ka njerëz të cilët vishen trash me çorape, leshi dhe me çdo gjë, sërish ndjejnë ftohtë, ndërsa ka edhe të tillë të cilët rrinë zbathur edhe me veshje të hollë, prap nuk ndjejnë asnjë gjë, asnjë ftohtë. Kjo nuk do të thotë se nuk është dimër ose nuk ekziston, nuk është ftohtë. Kjo ndodh për shkak të ndryshimit të ndjeshmërisë. Pra, Hazrat Kalifi i dytë, duke treguar këtë dallim të ndjeshmërisë, tregon një ngjarje që e ka treguar Mesiu premtuar sallallahu selam. Edhe Mesiu premtuar selam tha që në një qytet disa njerëz po diskutonin, bisedonin. Edhe thoshin se Susami ka natyrë të nxehtë dhe një njeri nuk mund të ha për një herë qoftë 250 gram susam. Sepse nëse do të ha një susam në sasi kaq të madhe, pra 250 gram, ai do të sëmuret me një herë. Edhe njëri prej bashkëbiseduesve vuri bast që ai që do të ha 250 gram susam për një herë, unë do të jap 5 rupi. Aty kalon të një bujk. Bujqët zakonisht kanë natyrë të vrazhtë në kuptimin e
jetesës. Dhe ndërsa ai bujku ishte më i vrazhd, edhe punonte në tokë, edhe duke dëgjuar fjalët e tyre u habit. Edhe qëndroi atje kur dëgjoi se ka edhe 5 rupi si bast. Edhe ai u drejtua atyre dhe tha se a duhet të ha me gjithë kërcellët apo pa kërcellët. Sepse për të ishte habitshme që Susami të mos hahe 250 gram. Ai thoshte se për të ishte e mundur që ai ta konsumonte Susamin 250 gram, jo vetëm kokrat, por edhe me gjithë bishtat. Pra, kjo është ndryshimi i shkallës ndjeshmërisë. Ishte njëri i cili ishte i gatshëm të hante Susamin me gjithë kërcellët, por ishin të tjerët të cilët po vinin bast që nëse dikush do të hante vetëm Susam 250 gram, do t'u jepnin 5 rupi si shpërblim. E njëjta gjë ndodh edhe në botën shpirtërore. Disa janë më të ndjeshëm ndaj namazit, ndërsa disa nuk janë të ndjeshëm. Ata falin plot namazet vazhdimisht, por nuk fitojnë dot asnjë ndjeshmëri nga ai. Prandaj, për të pranuar dëshminë e botës shpirtërore, do të pranojmë vetëm të atyre njerëzve të cilët janë të ndjeshëm në këtë botë, të cilët kur adhurojnë janë të ndjeshëm nga adhurimi. Kështu që edhe në xhamat duhet të kemi në shumicë njerëzit e tillë, të cilët janë të ndjeshëm ndaj shqisave shpirtërore, të cilët thithin ndikimet shpirtërore dhe që të mund të tregojnë njerëzve të botës që cili është adhurimi i vërtet. Dhe çfarë mund të bëjë adhurimi i vërtet tek njeriu? Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon një ngjarje të Hazret Kalifit të parë radhiyallahu anhu. Në fakt këtë ngjarje e tregonte Kalifi i parë i Mesihut premtuar Islam radhiyallahu anhu. Hazret Kalifi i dytë këtë ngjarje e tregon duke referuar një fakti që se si tek Mesihut premtuar Islam vinin njerëz të ditur, dietar të mëdhenj, vinin tek ai dhe me përullësi të skajshme pranonin bejtin, bënin bejtin në dorën e tij. Hazret Kalifi i parë tregon që Molvi Khan Malik Sahibi ishte një dietar i cili ishte më i famshëm në të gjithë Indin në gramatikën e gjuhës arabe. Dhe mirë po ishte aq i thjesht sa që nëse dikush e shikonte, dikush që nuk e njifte dhe kur e shikonte, kujtonte sikur ai duhet të ishte në një bari ose në një punëtor. Kur ai dëgjoi rreth deklaratës së Mesihut premtuar Islam, ai erdhi në Kadian, e dëgjoi fjalët e tij edhe me njëherë pranoi. Më pas, kur u kthye në Lahore, i ra ndërmend që të takonte Molvi Ghulam Ahmed Sahibin, i cili ishte nxënës i tij. Edhe Hoxha Ghulam Ahmedi shërbente në xhamin mbretërore të Lahorit. Edhe tek ai vinin nxënës të atij qyteti dhe nga që ata ishin pasanik, kështu që edhe Hoxha Khan Malik Sahibi ka qenë një njeri i pasur. Kur Molvi Khan Malik Sahibi, pra dietari i madh, mbëriti në xhami, nxënësit e Molvi Khan Malik Sahibi duke e parë veshjen kujtuan se mund të ketë ardhur ndonjë njeri i thjesht. Molvi Ghulam
Molvi Ghulam Ahmed Sahibi e pyeti Molvi Khan Malik Sahibin, urdhroni nga po na vini? Ai tha, po vi nga Kadiani. Hoxha u habit. Ai tha, pse nga Kadiani? Ai tha, shkova në Kadian për të bërë nxënës i Mirza Sahibit. Hoxha e pyeti, ju jeni dietar kaq i madh, çfarë keni parë tek Mirza Sahibi që u bët nxënës i tij? Molvi Khan Malik Sahibi i tha në gjuhën Penjabe, ti vazhdo punën tënde, ti nuk di akoma abetaren e arabishtës. E duke dëgjuar këtë, nxënësit e atij hoxhe u zemruan, edhe nga që nuk e nifnin se kush ishte, u quen për ta përzën nga xhamia. Dhe njëri ju drejtua dietarit dhe tha, o plak, çfarë po flet ti? A je në vete? Me njëherë Molvi Ghulam Ahmed Sahibi e ndaloi edhe u tha nxënësve të heshnin, edhe madje tha se çdo gjë që thot ky dietar është e vërtetë. Pra, edhe dietar kaq të mëdhenj vinin tek Mesiu premtues Islam dhe bënin bejt në dorën e tij. Nuk tregoheshin. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon edhe një ngjarje tjetër që ndodhi gjatë kohës së Mesiut të premtues Islam. Një arab erdhi në Kadian. Në përgjithësi, arabët që vinin atko kërkonin në një ndihmë. Por ky kur do të largohe pasi kishte qëndruar ca ditë, Mesiu premtues Islam i dha para për rrugë, për udhtim. Por ai refuzoi dhe tha se unë kisha ardhur vetëm që t'ju shikoja sepse ju keni deklaruar se jeni imami i kohës. Kjo ishte ndikuese dhe Mesiu premtues Islam i kërkoi që të qëndronte edhe disa ditë. Edhe i angazhoi ahmedianët e ditur që t'i bënin tabligh, pra dawa, dhe ahmedianët për shumë ditë i kanë treguar vërtetësinë e xhamatit, argumentet e xhamatit, por ai nuk i pranonte. Edhe ata pastaj erdhën tek Mesiu premtues Islam dhe thanë se ky arab është në kërkim të së vërtetës, por është edhe shumë i nxehtë. Edhe argumentet tona nuk po i bëjnë dobi siç duhet. E për këtë arsye lutuni për të. Mesiu premtues Islam u lut për të edhe mori lajmin prej Zotit që ai do të pranoje të vërtetën. Madhështia e Zotit që atë natë ai pati një ndikim nga diçka e caktuar, një ndikim kaq të fuqishëm saqë nesër në mëngjes bëri betin dhe u kthye. Në ditët e haxhit ai bëri tabligh shumë karvaneve që vinin, edhe ata e rrinin dhe e lëndonin derisa i binte të fikët, por ai nuk pushonte. Kaq shumë Zoti i kishte hapur gjoksin saqë ai nuk njihte më vështirësitë. Në të njëjtën mënyrë Kalifi i dytë tregon edhe një ngjarje tjetër që në kohën e Mesiut të premtues Islam, i pari amerikan që pranoi xhamatin ishte Alexander Russell Webb. Ai punonte në ambasadën amerikane në Filipinë. Dhe në atë kohë, pra që në kohën e Mesiut të premtues Islam, librat e tij ishin u përhapën në Evropë dhe në Amerikë. Dhe amerikani në fjalë, kur i lexoi ato, ai u ndikua dhe filloi të studionte Islamin, edhe shumë shpejt edhe e pranoi Islamin përmes letërkëmbimeve me Mesiun e premtues Islam. Dhe madje e dedikoi jetën e tij për ta përhapur Islamin. Më vonë ai erdhi edhe në Indi, edhe pati dëshirë të atakonte Mesiun e premtues Islam. Mirëpo hoxhallarët në Lahore e ndaluan dhe i thanë se po të shkonte tek Mirza Sahibi, pra për të atakuar Mirza Sahibin, Mesiun e premtues Islam, ata muslimanët e tjerë nuk do ta mbështesnin financiarisht për ta përhapur Islamin siç donte ai. Dhe ai ra në
kurthet e tyre dhe duke ju afruar, duke ardhur kaq afër me Mesiun e Islam nuk e takoi dot dhe u kthye në vendin e tij. Por më vonë ai u pendua shumë dhe përpara se të ndronte jetë Mesiu e Islam, ai i dërgoi një letër edhe duke treguar që un jam në humbje të madhe që nuk kam pranuar këshillën tuaj ku ju më kishit thënë se muslimanët e sotëm nuk janë për ta mbështetur Islamin financiarisht, sepse ai as nuk mori ndihmën e atyre që i kishin premtuar dhe tha, shprehu në letrën e tij që humbja më e madhe ishte që nuk arriti ta takonte Mesiun e Islam. Megjithatë, deri në fund të jetës së tij ai pati kontakt të sinqert me xhamatin dhe mbeti musliman ahmedian. Pra, ky ishte ahmediani, muslimani ahmedian i parë i Amerikës. Hazrat Kalifi i dytë thot se edhe tani unë shoh që xhamati më shumë përparon në Amerikë se sa në vendet e Evropës. Edhe në vendet e Evropës, por më shumë në Evropën perëndimore. Por në Amerikë ka shenja më të fuqishme. Allahu bëft që xhamati i Amerikës të kërkojë njerëz të tillë të sinqert edhe t'i sjell në flamurin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe të bëj përpjekje të fuqishme me një plan afatgjat. Edhe t'ia dalin pritshmërisë së Hazrat Kalifit të dytë të Mesiut të Premtuar Islam. Po ashtu në një kohë Ahmedian në Amerikë ishin më shumë Ahmedian, edhe ata ishin shumë të qëndrueshëm. Por pasardhësit e tyre nuk mbetën dot në Ahmediat, nuk qëndruan dot në Ahmediat, mbase shkaku ishte materializmi ose mungesa e kontakteve ose në një shkak tjetër, por xhamati Amerikës duhet të punojë më shumë në këtë drejtim. Duke treguar se si Mesiu Premtuar Islam kishte merak për edukimin e fëmijëve, Hazrat Kalifi i dytë tregon që mënyra më e mirë e edukimit të fëmijëve është përmes lojrave. Por kur është shumë i vogël fëmia, atëherë prallat janë ato që e ndihmojnë shumë. Një njeri i rritur e kupton këshillën, vazin, por fëmia nuk e kupton. Ai patjetër duhet të impenjohet në një lojë ose në një prall. Nuk është e nevojshme të tregoni patjetër pralla të rreme. Mesiu Hazrat Kalifi dytë thotë se Mesiu Premtuar Islam na tregonte pralla të vërteta, ndonjëherë prallën e Hazrat Jusufit, ndonjëherë të Hazrat Nuhut, ndonjëherë të Hazrat Musait alayhis salam. Këto ishin ngjarje të vërteta, por ne që ishim fëmijë neve na dukeshin prallat. Ndonjëherë tregonte prallat e alif pra të 1001 netëve. Ne kemi dëgjuar shumë pralla nga Mesiu Premtuar Islam, edhe kemi mësuar shumë shprehje të cilat buronin nga prallat. Disa pralla janë edhe të pabesueshme, por ato kanë mësime të arta. Edhe fëmia kur është i vogël, kjo është metoda më e mirë për ta edukuar atë. E kur të rritet pak më shumë, atëherë mënyra më e mirë për ta edukuar është janë lojrat. Disa prindërit vinë dhe ankohen se fëmia jon po luan, shumë vetëm luan. Më mirë të luaj se sa të shikojë televizorin, se sa të ri përpara laptopit apo përpara ekranit. Hazrat Kalifi dytë thotë që fëmia fillimisht duhet të edukohet nga prallat, pastaj kur të rritet pak më shumë, vjen koha e lojrave. Baballarët duhet japin kohë të plot fëmijëve të tyre. Dhe ata duhet të kenë lidhje të ngushtë me fëmijët. Edhe po të ndodh kjo, atëherë shumë çështje që kanë lidhje me edukimin do të zgjidhen vetveti. Hazrat Kalifi i dytë thotë që prallat që u tregohen fëmijëve në vegjëli, qëllimi i tyre zakonisht është që ata të mos bëjnë zhurmë edhe prindërit të punojnë. Edhe ky është një qëllim.
Kështu që në vend që të tregojmë pralla të rreme apo pralla të kota, duhet të tregojmë pralla mësimdhënëse dhe ne do të fitojmë edhe qëllimin që do të kemi kohë të punojmë, por edhe do t'i japim dritë fëmijëve tanë për të ardhmen e tyre. Sot prindërit për t'i pushuar fëmijët japin iPad, japin laptop, japin kompjuter ose telefon inteligjent edhe kujtojnë sikur kanë mbaruar detyrën. Por këto gjëra më shumë i dëmtojnë dhe fëmijët e vegjël sidomos edhe humbin ose u dobësohet shikimi. Mjekët thonë se fëmijët që nën moshën 2 vjeçare nuk duhet t'u jepen këto mjetet, sepse jo vetëm që i dëmton shikimin, por u ndryshon mënyrën e të menduarit dhe pastaj do ketë pasoja. Hazrat Kalifi i dytë vijon se Mesiu premtuar Islam gjithashtu na tregonte prallat, sepse po nuk na tregonte ne bënim zhurmë, edhe ai vinte edhe na qetësonte duke treguar në një prall derisa na vinte në gjumë. Sa herë që ai lirohe vinte tek ne dhe na tregonte prallat. Ne nuk dinim se me çfarë pune madhore ai merre, sepse ne ishim të vegjël. Hazrat Kalifi dytë thotë se fëmia nuk din se prindërit me çfarë pune merren, sa e rëndësishme është puna e tyre. Edhe në kohën e kaluar, kur nuk ishin këto mjete, siç u thash, prindërit edhe punonin më shumë. Edhe në aspektin e edukimit, por edhe në aspektin e punës së tyre. Hazrat Kalifi i dytë vijon që prallat janë kaq të nevojshme saqë të gjithë e pranojnë. Gjatë fëmijërisë, fëmijët krijojnë një interes saqë janë të gatshëm për të marrë në një mësim, ndërsa prindërit arrin t'i vënë në gjumë ose njëri prej tyre merret me fëmijët duke u treguar prallat dhe tjetri punon. Kështu që vjen një dobi e dy fisht. Por ne që jemi ahmedian nuk duhet të mjaftohemi me prallat të kota, por duhet të tregojmë fëmijëve prallat. Jo gjithmonë është dobishme, por nga një herë edhe është shkatruese. Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon një fabull që tregonte Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam. Ai tregonte fabulën e një njeriu i cili ishte miqësuar me një ari. Në fabulat zakonisht gjëra të tilla ndodhin. Sigurisht që disa njerëz edhe miqësohen me arit, por kur ju tregoj duke ju referuar Mesiut të premtuar alayhi salam, të kundërshtarët të mos gjejnë mundësi për të akuzuar se gjoja Mesiu premtuar alayhi salam tregon fabulat. Këtë fabul ai na tregonte për të treguar në realitet, edhe fabulat kanë mësime. Ato simbolikisht flasin për kafshët, por ato simbolizojnë njerëzit. Kështu që ka njerëz që i përngjajnë ariut, ka njerëz që i përngjajnë luanit. Nëse tregon një fabul para mbretit për mbretin, zakonisht tregon për luanin dhe kafshët e tjera si veziret e tij. Kështu që fabulat janë të tilla që kanë përveç njerëzve edhe kafshët e tjera luajnë rolin e tyre dhe ato kanë një kuptim. Kështu që edhe në këtë fabul ariu ishte ngjitur pas atij njeriu edhe u miqësua me të dhe në një kohë nëna ishte sëmurur njeriu në fjalë dhe ai person ishte pranë nënës edhe po fladiste pra me dorë në mënyrë që mizat të mos i afroheshin nënës. Ndërkohë ati erdhi një punë edhe ai i tha ariut që të bënte që të largonte mizat me fladicën
në mënyrë që ai të dilte jashtë dhe të mbaronte punën shpejt. Ariu u mor me këtë punë, mirë po mizat nuk po largoheshin sepse dora e tij nuk lëvizte ashtu si mund të lëviz njeriu, dora e njeriu. Ai kur pa që një mizë nuk lëvizte nga trupi nga nëna e shokut të vet, ai mori një gur të madh edhe e hodhi mbi të. Miza ngordhi, mirë po u shtyp edhe nëna. Ky është një shembull që tregon që disa njerëz kur marrin për shok disa të tjerë të cilët nuk dinë si t'i shpërblejnë shoqërimin dhe nuk janë dashamirës të tij, por mund të jenë edhe dashamirës, por nuk janë mendje ndritur. Dhe në vend që t'i japin dobi, e dëmtojnë shokun e tyre. Kështu është një mësim që na jep edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ku ai thotë që ndihmojini vëllain edhe atëherë kur ai është mizor, edhe atëherë kur atij i bëhet mizori. Sahabët e pyetën: "O i dërguari i Allahut, si mund të ndihmojmë mizorin?" Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Vëllan tuaj mizor mund ta ndihmoni duke ndaluar atë nga mizoria." Pra, kjo tregon që shoku i mirë nuk është ai që e ndihmon shokun e vet për të shkuar drejt shkatërimit, por e ndalon atë. Nëse ai nuk e bën një gjë të tillë, ai nuk është një shok i mirë. Shumë njerëz nuk e kuptojnë këtë gjë. Kalifi i dytë, radhiyallahu anhu, tregon edhe një shembull tjetër që ndodhi në Kadian, se një njeri ishte grindur me dikë tjetër dhe shoku i tij, pa u thelluar në çështjen, erdhi për ta ndihmuar dhe u mor pjesë fuqishëm në këtë grindje. Pas pak kohe, shoku, pra ai që shkaktoi grindjen, që kishte natyrë të pastër, u tërhoq edhe i kërkoi falje. Mirë po shoku që kishte marrë pjesë fuqishëm në këtë grindje, nuk u tërhoq dot. Edhe e thelloi grindjen akoma më shumë, saqë ai hoqi dorë edhe nga besimi. Pra, kjo tregon që shoqëria në njërin anë është e dobishme, por nga ana tjetër mund të jetë edhe dëmshme. Dhe ahmedianët gjithmonë duhet të jenë shok të mirë dhe nuk duhet të bëjnë prej e ndjenjave, por duhet të punojnë me takua. Hazret Kalifi i dytë thotë që Mesiu premtuar Islam tregonte dhe një fabull tjetër që një ari ishte miqësuar me një njeri. Ndërkohë gruaja e atij njeriu vazhdimisht e qortonte edhe bashortin edhe ariun. Edhe bënte ironi, fliste me ironi me ta. Njëherë ajo foli me zë të lartë dhe ariu e mori vesh dhe kuptoi. Ariu solli një shpatë, t'ju qartësoj se kjo është një fabulë dhe nëpër fabulat ndodhin gjëra të tilla. Ariu pra solli një shpatë edhe i dha shokut të vet edhe i tha të godiste në kokën e ariut. Shoku shumë herë e refuzoi, por ariu tha se jo, më godit mua. Përfundimisht shoku i tij e mori shpatën dhe e goditi në kokë. Ariu u bë gjak edhe u largua nga shtëpia dhe shkoi në pyll. Pas një viti përsëri ai u kthye tek shoku i vet, pra në shtëpinë e shokut të vet, edhe i tregoi kokën. Shoku i tij pa që në kokë nuk kishte asnjë plag. Edhe ariu i tregoi që në pyll ka shumë barna dhe ai u shrua nga ato barna. Tha, koka u shrua, por zemra nuk u shrua, që ishte lënduar nga gjuha e gruas së tij. Pra kjo tregon që lëndimet që vijnë nga duart apo këmbët apo gjymtyrët e tjerë mund të shërohen, por lëndimet që vijnë nga gjuha nuk shërohen, sepse ata i thyen zemrën. Pra kjo tregon që
Ahmedianët gjithmonë duhet të mbajnë fre gjuhën e tyre edhe nuk duhet të përdorin atë si shpatë që të lëndojnë ndjenjat e të tjerëve. Ne duhet të kemi shumë kujdes për ta ruajtur besimin ton, edhe kjo është detyrë e çdo ahmediani. Nganjëherë disa fjalë të vogla mund të na prishin besimin. Siç ju të kam treguar edhe një ngjarje që një njeri që ndihmoi shokun e tij duke marrë pjesë fuqishëm në një grindje, përfundimisht hoqi dorë nga besimi. Kështu që ne vazhdimisht duhet të bëjmë analizën tonë. Nganjëherë një fjalë që është kundër pëlqimit të Zotit na prish besimin. Mund të na prish besimin. Hazrat Kalifi i dytë tregon se një ngjarje e jetës Musait alayhis salam, Mesiu premtues Islam e tregonte vazhdimisht edhe thoshte se Musai alayhis salam kur doli nga Egjipti gjatë rrugës u ndesh me një fis që quhej Amalik. Ky fis ishte kundërshtar i ashpër i Beni Israilve. Sidoqoftë, mbreti i Amalikëve druhe që do të humte. Edhe ata kishin një njeri të shenjtë, edhe mbreti shkoi tek ai dhe ju lut që të mallkonte Musain. Njeriu i shenjtë u lut Zotit edhe mori përgjigje përmes shpalljes që Musai ishte profeti i Zotit, edhe nuk mund të bëhe asgjë kundër tij, edhe ai nuk duhet të lutej kundër tij. Mirpo mbreti përdori të njëjtën metodë që shejtani kishte përdorur për ta devijuar Ademin përmes bashortes, edhe mbreti pra bashortes së këtij njeriu të shenjtë i dha pasuri të majme dhe gruaja e tij e bëri njeriu e shenjtë të rëshqite dhe përfundimisht ai u bë gati për t'ju lutur kundër Musait alayhis salam. Ai shkoi në një vend dhe tha se jo, këtu nuk po gjej qetësi. Kështu që 2-3 herë ndroi vendet dhe nga që ai do ta humte besimin e tij, përfundimisht gjeti mundësinë që të lutej shumë kundër Musait alayhis salam. Në momentin kur ai bëri lutjen, Musai alayhis salam në popullin e tij pati trazira. Dhe edhe kjo ishte sipas caktimit të Zotit, sepse populli i tij kishte treguar një dobësi. Kështu që vepronin dy fate. Edhe ky njeri i shenjtë, në momentin kur e bëri këtë lutje, besimi i tij iku sikur të ketë fluturuar një pëllumb, sepse Zoti e kishte urdhëruar që të mos lutej kundër Musait alayhis salam. Pra ai pas kësaj ngjarje e humbi gjithë nderin e tij dhe gjithë lidhjen që kishte me Zotin e Madhërisëm. Hazrat Kalifi i dytë thotë që kjo pavarësisht se është një histori, tregon që si besimi i ikën nga njeriu ashtu siç fluturon një pëllumb. Prandaj, nga që besimi vjen pas shumë përpjekjesh, duhet të dimë se ai mund të ikë me një fjalë të vetme. Pra, besimi është shumë e vështirë të arrihet, edhe është shumë e vështirë pastaj akoma më e vështirë të mbahet. Edhe është po aq e lehtë që njeriu ta lëshojë atë. Mjafton të thotë një fjalë kundër pëlqimit të Zotit. Pra, është e nevojshme që njeriu gjithnjë të jetë i kujdesshëm dhe gjithnjë të jetë vigjilent edhe të bëjë analizën e vet. Duke treguar se sa shumë është e nevojshme të përkujtojmë Zotin e Madhërisëm, Hazrat Kalifi i dytë tregon një ngjarje që tregonte Mesiu premtues selam. Në fakt një shprehje, dast dërkar dil bajar, që do të thotë që duart në punë, por zemra tek miku. Mesiu premtues selam thoshte se kështu duhet të jetë edhe njeriu, që ai duhet të jetë në punë, por zemra e tij duhet të jetë tek Zoti. Një njeriu të shenjtë kur i është thënë se sa herë duhet të përmendim Zotin, ai i që e përgjigjur
që duhet ta kujtosh Zotin edhe atë duke numëruar. Pra, është e vërtetë që Zoti duhet ta kujtojë, njeriu duhet ta kujtojë Zotin pafund. Sepse kështu duhet të jetë natyra e njeriu. Por edhe kjo është e vërtetë që nganjëherë neve na duhet numërimi për të bërë një shprehi kujtimin e Zotit. E sidomos sot në kohën e sotme kur njerëzit ndjen veten shumë të zënë, atyre u duhet që të ndajnë pak kohë, të veçohen nga punët e tyre dhe të përkujtojnë Zotin. Kështu që edhe numërimi e ndihmon që ta kujtosh Zotin në mënyrë të panumërt. Duhet të dëgjoni me vëmendje çështjet e besimit, edhe ti mbani mend edhe pastaj të veproni në bazë të tyre. Kjo duhet të jetë detyrë e çdo ahmediani. Nuk mjafton vetëm të dëgjoni fjalimet, hutbet dhe ose të lexoni një libër të caktuar edhe të kënaqeni përkohësisht, edhe pastaj të mos e zbatoni atë. Kjo nuk është e mjaftueshme as pak. Hazrat Kalifi i dytë thot se Mesiu premtuar selam njëherë për disa ditë mbajti ligjërata të gratë, edhe njëherë ai tha se duhet të testojmë gratë, se duhet të dimë se derisa po kuptojnë fjalët tona. Kishte ardhur një grua nga jashtë, edhe Mesiu premtuar selam e pyeti: "Më thoni zonjë, unë prej 8 ditësh po mbaj ligjërata tek ju. Çfarë keni kuptuar deri më tani? Çfarë kam thënë? Çfarë ju kam thënë?" Ajo tha: "Çfarë t'ju them? Keni thënë fjalë të Allahut dhe fjalë të profetit." Mesiu premtuar selam i erdhi shumë keq nga kjo përgjigje, edhe ndërpreu ligjërata dhe tha se gratë tona po duken shumë të shkujdesura ndaj çështjeve të besimit. Po kuptoj se ato kanë nevojë se pari të dëgjojnë gjërat shumë elementare. Pra nuk janë të gatshme për të thithur vlerat e mëdha. Hazrat Kalifi i dytë thot se kjo gjendje sot është edhe e burrave, madje është e kundërta. Tani gratë disa herë janë më të përparuara se sa burrat, edhe kur u kujtojnë çështjet e besimit pra burrave të tyre, burrat tregohen kokfort duke thënë se kush jeni ju që po na tregoni rrugën, po na tregoni dritën. Nëse ndodhin gjëra të tilla, pikërisht atëherë prishen familjet. Këmbëngulja kundër besimit nuk duhet të ndodhë. Sepse ajo pikërisht sjell rënje. Ajo sidoqoftë, Hazrat Kalifi i dytë thot se shikoni në këtë aspekt sahabët sa ditë e natë ata qëndronin pranë profetit sallallahu alaihi wasallam dhe çdo gjë të vogël dhe çdo gjë të madhe dëgjonin me vëmendje dhe pastaj e përhapnin atë me gjithfrull edhe e zbatonin atë. Në të njëjtën mënyrë edhe ne duhet të lexojmë me vëmendje librat e Mesiut të premtuar selam. Është detyra jonë, por mbani mend se nuk mjafton vetëm se ne të fitojmë një kënaqësi nga ata libra, edhe të mos i sjellim në zbatim. Nëse sa për të fituar kënaqësinë, lexoni gjithë Kur'anin, nuk do keni asnjë dobi. Derisa nuk keni etje për të thelluar në atributet e Zotit dhe derisa nuk keni dëshirë për të sjellë në veprim Kur'anin e Madhrishëm. Mesiu premtuar selam njëherë kishte thënë në mbledhje se nga njëherë ne bëjmë tesbih dhe vetëm një tesbih na ngren aq lart sa që ne nuk mund të imagjinojmë. Mes Kalifi i dytë thotë se unë vetë isha i pranishëm në atë mbledhje dhe një njeri tjetër që ishte i pranishëm erdhi më vonë tek unë dhe më tha: "Keni dëgjuar Mesiun premtuar selam se çfarë tha?" Unë isha shumë i vogël atëherë, 17-18 vjeç, edhe unë e kuptova se Mesiu premtuar selam kishte shumë të drejtë, por ai njeriu habit edhe më thoshte se si ka mundësi që një njeri të thotë subhanallahu një herë dhe ai t'i ndryshojë krejtësisht besimi. Sepse unë e dija se kjo është e vërtetë, sepse kjo kishte ndodhur shumë herë me mua, se unë thoshja subhanallahu edhe
qasti përpara se të thosha këtë gjë isha ndryshe dhe pasi që thash isha ndryshe. Kjo tek ai njeri kjo ndodhi e kundërta, sepse ai asnjëherë ndoshta nuk e kishte thënë subhanallah ashtu siç duhet të thotë. Por kur ja shpjegova, ai tha me nënçmim la haula wala quwata illa billah, edhe iku nga atje. Unë deri atëherë nuk e kisha lexuar Buhariun, por kur lexova atëherë kuptova se kisha të drejtë, sepse vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka thënë këtë gjë. Ai tha se kalimatani habibatani ila ar-rahmani khafifatani ala al-lisani. Thot se janë dy fjalë që janë shumë të dashura tek Rahmani, Zoti Rahman, pra, dhe që janë shumë të lehta në gjuhë. Por tha që thaqilatani fil mizan, ato janë shumë të rënda në peshë. Dhe tha se kur në ditën e gjykimit, kur këto fjalë do të sillen, ka mundësi që do ta rëndojnë peshën e njeriut aq shumë sa që do të japin shpërblim të shumë fisht. Edhe ato cilat janë ato dy fjalë janë subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Hazrat Kalifi i dytë thot se un kam shprehi që të përkujtoj Zotin përmes këtyre fjalëve, dhe un shpesh kam parë se nga një herë them vetëm një herë edhe shpirti im fluturon në qiell. Pra, kjo është e rëndësishme që ne duhet të thellohemi në fjalët e Allahut, edhe të thellohemi me synimin që t'i zbatojmë ato, dhe jo thjesht të fitojmë kënaqësi prej tyre. Kështu që kur bëjmë tesbih dhe tahmid me sinqeritet, atëherë ne e ndjejmë se ato po bëjnë ndikim. Këtë e ndjejmë vetë. Allahu boft që gjithë ne të bëjmë tesbihun dhe tahmidin e tillë, të cilat të na japin forcë veprimi dhe të na bëjnë që ne të tërheqim pëlqimin e Zotit të Madhrishëm. Dhe nga ana tjetër, këto tesbih dhe tahmid të na lartësojnë shpirtrat edhe të na mundsojnë afrimin me Zotin e Madhrishëm. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله